mbi 100 vullnetarë që kanë punu vazhdimisht, do me thonë pa pagesë, të gjitha ato gjana u duf me u klasifiku, me u do, me u vendos në përvende, me u hek ato që zduhet. Mandi, kjo nuk në ka dojlë bol, edhe kom vazhdu me bo fushatat të ndryshme. Për shambull, njona që menoj që u kur ma e mira, bëhu kumbari fëmijës tim, di ma e në shkollim. Edhe kom gjetë ta shkumbar, aje ka zgjetë një fëmi të një familjes në nevoj, edhe ka dërgu, do me thonë, me një kors, ose me një diqka që... Në një formë për ta ndimuar. Oshtë një ndim, ka qenë te për e madhë, unë apret, prap, edhe pse pas 10 viteve kom byllë këtë organizatë, nuk kom pas qef me byllë normalisht, se prap ka ala gra që vazhdimisht të më shkrujnë, edhe kërkojnë me hapë, po nuk ka pas ma mundësi, sepse nuk ishim asë një ndim prej shtetit që me thonë, me rritë, me pas punëtorë, ka pas shumë punë. Po, prap me atë grupin e vogël shoqeve që vazhdojmë, dhe më thonë, ko pas ko e me bo këto aktivitete humanitare. Ka pas për shemë për mramjet maturës, që më kujtohet, kër i kemi vesh ato vajzat që kam pas me shku në mramjet, normalisht s'kam pas fustane, edhe tashti e që shumë një postim, po na duen edhe një park puca 38 kafta pe zonë. Ska shku as 10 minuta, diko shi ka siel të organizata, tash jënë bodhë 10 park puca. Edhe ajo ka zgjetë cilat ka mujtë mi marë dhe i ka marë dhe i ka përdorë, dhe me thonë për mramje. Pastaj është lajmru një shoqe për shamë që është grimere, i ka ly, tjetra për flokë, krejt ato i kemi kry brenda ditës punë. Nuk ish pun që ti, ish pun që veç me telefonu dikan. Qashto për analiza, për iloqe, gjithë ka shoqe, jo barnatore, jo laboratore, jo ndryshme. Se cili njeri është përgjith shumë pozitivisht aty edhe kanë qenë shumë bashkëpunus. Dhe tarë së fund me, edhe pse ajo organizatë është mbyllë që shumë ndem zemra, se kena botë te për shumë fushata, po... Tarë së fund me, më kanë telefonuar, si me thonë, një person, edhe ka marë 4 fëmi me i dërgu me një shkollë profesionale, edhe, do me thonë, i ka kryti gjitha pagesat, dy vajza kanë përfundu për thaj, dy djemë për këto, për me regullun zemjet e këto, edhe kanë marë certifikata që i pranonë edhe jashtë vendet, kështu që për ato familje është një, një ndimis shumë e madhe, sepse ka plot që kanë, ose ju shkam përdore, ose kanë talent, po nuk ka mundësi me shku me një kurs që kushtan. Dhe një farforme, organizata, edhe pse e mbyllur zyrtarisht, zhësë se shpirti saj pojetoj ka akuma? Jo, po, është e vërtit që prap kur kërkan dikosh nuk moj me izitu, po. Ta shjo në mas të madhe, po në rastet caktume, normalisht kur të munësh me një mu duhet. Adhen duhet vish me marë hapin,